Deputeti i kuvendit komunal të Ferizajt Lulzim Alio që nga një gushti, është emruar këshilltari zëvendës kryeministrit të Kosovës Hajrdin Kuçi. Alio tha se do të mundohet që pra njeriu të dy të qeverisë së Kosovës të përfaqësoj interesat e qytetarve të Ferizajt dhe të jap kontributin e tij në të mirë të komunës prej nga vjen. Realisht fusha e angazhimit tim ende nuk është e përcaktuar me sakt, po në bazë asaj që kemi biseduar me zëvendës kryeministrin, përvoja ime e gjatë në politikën lokale këtu sa i përket pushtetit lokal, respektimi i ligjeve dhe mënyra funksionimit të pushtetit lokal në nivel të Kosovës, do të jetë një fushë e veçantë me cilën do të mirëm. Në anën tjetër jam inxhinier elektros dhe po ashtu e një fushën e ndërmarrjeve që do të jap kontributin tim edhe në këtë drejtim domthonë edhe në kuptimin energjetikës po edhe të zhvillimit ekonomik në Kosovë. Po qëllimi kryesor i shkurjes ime është kjo, që Ferizaj të jetë më afër shtetit, më afër pushtetit, më afër qeverisë, më afër njerëzve që krijojnë opinion për një zhvillim, për një kulturë, zhvillim kulturë, zhvillim ekonomik për qytetin e Ferizaj. Dhe unë kujtoj që do të jap maksimumin. Alio tha se përkundër angazhimit në pozitën e re, nuk do të mungoj përgushtimi ti në aktivitetet e kuvendit të Ferizajt. Pranimi em për me qenë në zyrën e kabinetit të zëvendës kryeministrit, ka qenë edhe një prej arsyjeve që të mos të ndërpres aktivitetin tim këtu në Ferizajt. Se si këshilltor politik, ekziston mundësia që të mira me të dy fushat, edhe me aktivitetin tim këtu në si antari kuvendit, edhe si një kryetari i Partisë Demokratike këtu dega në Ferizaj, po edhe të jap kontributin tim në zyrën e kryeministrit për arsa kam mundësi. Lulzim Aliu me politikë ka filluar të merret që nga vitet e 90-ta, ku ishte organizatori demonstratave që mbaheshin në atë kohë, si dhe antare i kryesisë së Unionit të Pavarur Studentor gjatë viteve 91-93. A ishte pjesëmarrës i ushtrisë çlirimtare të Kosovës në zonën operative të Nerudimës. Pas mbarimit të luftës, Aliu aktivizua në institucionet shtendërtuese të Kosovës, ku nga viti 2009 e deri më tani, është antar i kuvendit komunal të Ferizajt. Aktualisht, Lulzim Aliu është nën kryetari degës së PDK-s në Ferizaj.